Mbeturinat e qytetit të Burrelit hidhen prej vitesh në këtë vend përgjatë rrugës që të çon në komsi shumë pranë Varrezave të Dëshmorëve. Qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve që kalojnë për ditë aty thonë se kjo situatë është kthyer në një makth për ta ndaj kërkojnë zhvendosjen e këtij vendi të grumullimit të mbetjeve urbane apo ndërtimin e një landfilli. Na kanë premtuar, kanë ardhur fushata, zgjedhje, do të heqim me orë. Absolutisht askush nuk e ka vënë uzjarr. Por bashkia e Burrelit e ka të pamundur financiarisht ndërtimin e një landfilli apo transferimin diku tjetër të mbeturinave. Për të ndërtuar një landfill kërkohet rreth 250.000 banor, sipas kushteve të Bashkimit Evropian. Të kusht ne suplecim as rreth qarku. Kryesoria është sepse bashkia nuk ka mundësi financiare për ndërtimin e këtij landfilli. Ndonë se firma e pastrimit mundohet i mbuloj këto mbeturina her pas here, janë fëmijët që kërkojnë për skrap që i zbulojnë ato madje i djegi në mes të ditës. Vend grumbullimi i mbeturinave pranë Varrezave të Dëshmorëve shërben edhe për hedhjen e kafshëve të ngordhura.